Ministrat e qeverisë Rama 2 nuk do të dorëzojnë mandatin e deputetit dhe si rjedhoi nuk ka deputet të listës që do t'i zvendësojnë ata. Në një intervistë ekskluzive për Panoramën, kryeministri Rama zbulon se është tërhequr nga praktika e lënies dhe zhveshjes së ministrave të tij nga mandati i deputetit dhe i jep arsyet pse ka vendosur këtë. Nuk do ta ndjekim këtë praktik, jo se nuk funksionoi në mandatin e parë, por sepse na duhet të kemi një kompaktësi të plot dhe ministrat duhet të kenë lidhje shumë të fortë me grupin parlamentar sesa në mandatin e parë, thot Rama për gazetën. Në intervistë kreu i qeverisë tregon se çfarë do të bëhet me ata që prisnin të hynin në parlament për shkak të lënies së mandatit nga ministrat. I pyetur për mungesën e një komunikimi personal të tij me ministrat teknik të Partisë Demokratike, kreu i qeverisë vlerëson punën e tyre, veçanërisht zëvendës kryeministren Ledina Mandia, për seriozitetin dhe integritetin në raport me detyrën. Riemërimi i ministrave të tij në kabinetin e ri qeveritar për kryeministrin Rama ka kaluar përmes një analize dhe matjeje të punës së tyre. Ai shpreh se ata do të duhet i dalin për zot kësaj detyre, përndryshe nuk do të jenë më ministra, por vetëm deputet.